populli kinez është i marrosur pas luerave olimpike, duke i servirur ato edhe në pjatë. Restorantet kineze, përveç se kanë futur në menu pjata europiane apo amerikane gjatë kësaj periudhe, të vënë përpara dhe asortimente që i ngjasin sportistëve dhe gjatë garës. Restoranti i njohur Quanzhou De në Pekin nuk ka nguruar t'i ofroj klientve një lojtar golfi e derit e flaka olimpike, kësaj here jo djekse. Vizitorët e kanë pëlqyer këtë gjetje duke mbushur tavolinat çdo ditë, ku nuk mungojnë dhe antarë të skuadrave pjesëmarrëse në lojrat olimpike. Kuzhinierët kanë pranuar se synimi i tyre kryesor ka qenë përçimi i frymës olimpike dhe në tavolinën e ngrënjes, por pa harruar këtu një ushqim të shijshëm.